Mica. Quand vous dites estrogène, intéressant de chance. C'est pour nous, moi, je l'appelle. Ça peut être battu. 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 Përmes këtyre 30 sekundave, kuptua që tani është koha për bisedën e dytë në studio. Kemi paralajmëruar dhe gjatë ditës. Unë kam shumë kënaqësinë që kam në studio. Jo vetëm në studio sot, po koleg tash e tutje në kuadër të televizionit të shtatë, në formatin më të ri që me si popres, unë personalisht më janis sepse është fantastik, me mua Artan Berami në studio. Përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Lutem, faleminderit ty që je në studio. Pak na kallëzoi promo, po më shumë kemi më fol bashkë me ty në studio. Tregon pak si janisi gjithçka. Po, gjithçka, në fakt, ka nisë shumë moti, se këtë natyrë në sarkazmit, tajgareve, timitimeve, po ndoje kam zhvillu me këgja moti, po gjithë të e këmë përdorë në mitësi, me njerës të familjes, me shokë, në rrethë më të ngushtë, dhe në rrethë më të ngushtë, dhe publikisht se kam bo ndo njëherë, pra i këmë pas një farë forme me që jemi të ftyra, ato një këmë pas gjithë dy ftyra, një serioze që u dalë edhe si zëdhenës në minësin e punëve tjashme, si gazetar televiziv, në gazet, në ekspres, ku në e këmë njësë karierën profesionale, ma dej si këshiltari presidentit, tha që pra ka qenë një rol, të cënë unë e kam lu një rol profesional në cënë edhe kam studiu, dërsa kjo privat ka qenë diçka që më ka dhonë gjithmonë në atësi edhe ma shumë edhe kur nuk më bo kompromis me ta, faktikisht. Sepse shumë herë edhe në Gazetin Ekspres, edhe ku do që kam punu, njerëzit fillimisht edhe nuk më kanë marë shumë seriosisht për shkakt natyres tem që kum pas me hajgare, me batuta, me kam qenë gjithmonë disponim nëse ka njës puna në shtatë, nuk kam shkuat të knuë, të valzuë, kështo. Pra, nga njerë nuk më kanë marë seriosisht dhe sa më kanë përvu në punën kërë kum bo dhe ma ndej ka ndryshu e ka ndryshu atë qasë edhe atë perceptim. Okej, këto 20 vite je marë me politikë të rëgove edhe vetë, ku ke njësur edhe gjithë shka edhe në ekspres, pastaj edhe punën që tash me edin, që ke bërë punë publike. Qëfar ju ka pëlqiu më shumë të njerëzve, jam pikërisht kjo pjesë e jotja. Kam mjaftuara një video 2, që Artan Berami me dalë gjithandej. Ska pas rjetë social që nuk të kom pa, sepse njerëzit gjatë kësaj kohë që në pojetojmë kanë shumë nevoj marë këtu. Këta e din të shumë mirë. Jashtë aktualitetit politik, jashtë asaj që ndodhë. Ishte ti si një format shumë interesant që njerëzit pa të ndëshirë me pa shumë gati. Nisi aty ideja për formatin në cilin jetë ashtë të shtatë? Po, si me thonë, ajo ka qenë një farë boosti. Feedback u publikut. Po, një feedback i publikut. Për shamull, pas të emitimit që kam bo, unë kudo që kam shku. Si me thonë, asë njerë nuk kam qenë i dhonë pas famës. Po. Asë njerë nuk kam qenë i dhonë që me gjdo kush me dalë edhe në televizion e kështu me radhë. Po, unë jam shumë i lidhur me njerëzë dhe ju besoj shumë njerëzë. Dhe ju besoj si do mos njerëzë që janë, ju do mos e shmërisht mërana rejtë të tem, edhe për me dalë jashtë rrethit tam, analizat politike që i kumë bo maherët, në farë forme të kornizojnë të një audiencët caktume, dhe më dhënë nuk është e madhe. Dërsa kjo me emitim, se ka qenë të audienca e përgjithshme. Pra, njerëzë më ka nalë në aeroplan, unë kam shku në Hollandë, kam hi në dyqanë dhe kardë, aty dikush më ka folë për atë emitim, kam shku në pomë benzinës diku në Gjermani dhe u arë një shqiptarë atë ku je Aga Hoxh, unë e kërqe, ku adën. Dhe më thonë, po nuk është vetëm kërë reagim. Reagimi tjetër ka qenë për shumë dhe majnë me një rast në aeroportin e Düsseldorf, kër njënë i vjenë edhe thotë, o burë, a bënë me bëllë dhe emitimet të radhës, a bënë me bënë a i emision, diqka, se shumë kemë renovoj, se shumë politikë, shumë diskursi shumë Iran, konvergjensat politike shumë të rana, ambjente shumë Iran. Pra, egziston një nevoj, deri dikën e shpjegushme e qytetarëve të Kosovës, me pasë edhe ato që ka televizionin në fakt shërben entertainment. Pra, me pasë ma shumë zbavitje edhe ma pak, si me thonë, elektrizim politikë. Edhe kjo ka qenë shtyci maj madhë, kur kam dëgju qytetarë, kur më kanë njërë në rrugë, edhe një farë forme më kanë motivu edhe më kanë shty me bo diqka
për te jasaj punët që kom bërë. Po, une shpeng të eshe dhe si vazhdimësi të punët që kam bërë. Mm-hmm. Më thonë se edhe kur jam kon gazetar, edhe kur jam kon politik, ajo e mira publike, interesi shtetëror i venit, përparimi shoqërisë, vlera në cilat i beson, gjithmonë kanë qenë shtytës për mu, edhe tash është vetëm një mënyrë tjetër, si më thonë, e të bëmit të njëjtën gjë. Zen do të jetë shumë shpejt, pjesë e të shtatshit, tregom çfarë do të ketë, çka guxoj me zvolu. Po, si do ta shohim Artanin? Tash nuk do të ketë diçka që nuk e kemi parë në botë. Pra, se na jemë vend i vogël, kulturë e vogël, edhe nuk është që na mundëm me zbulu shumë. Por, ne do të bëjmë, do të mundohem që për herë të parë me bo një late night, okay. Një late night që në hemisferën shqiptare nuk ka pas në një aranjman të tilë. Pra, ka pas përpjekje, deri dukun të sukseshme, pa dash me qenë kritik ndaj kolegëve, në besoj që bojnë punë shumë të mirë, se cili ka audiencën e vetë, se cili ka vlerat e veta në cilat beson dhe i shpëndon. Po na do të mundohem me bo një late night, ku përmes satirit politik, përmes parodis, këna mu mundu fenomenin shëqërore me i qkoklu për qytetarë, se në këtë ven, si asë njerë ma parë ka nevoj për me marë ma me relax edhe fenomenet politike, edhe kundërshtimet politike. Pra, kemi një nervoz shumë të madhe, kemi një mbiragim shumë të madhe në studio televizive, në shoqëri, në familje, kur bëhet debat për politikë, do të thonë është debat shumë i ashpër. Edhe kjo emisione ka për qëllim, edhe kjo late night në farë forme ka për qëllim që me ofru një platformë pak ma relaksuse. Edhe tjetra shpend, elitat politikën Kosovë tashë 30 vjetë, një farë forme talën ka pak me neve, pak të nga rajte, pak të nga të talë me neve me gjona tira, edhe tashë ka orë koha që përmes zenit edhe të shtatëshit mu talë edhe na ka pak me ta. Ka pak. Do më thonë, edhe mu talë pak edhe me politikat e tyne, mu talë pak edhe me retoriken e tyre, edhe përmes satirit, përmes disa imitimeve, me përshfaq edhe si më thonë, nga njëherë, edhe gabimet e tyre, edhe dopsit e tyre, edhe përparsit e tyre. Pra, ne do të mundohemi që mi përshi të gjitha. Ajo që do tjetë kështu ma, që nuk është po, deri me sot, në këtë format në televizionet e Kosovës, është ajo pjesa e imitimeve. Nuk është se në të kalumë nuk janë bë, imitime, po unë mendoj që do të ketë një kujdes shumë atë madhë edhe në përmbajtje, që është shumë e rëndësishme, sepse nuk është vetëm zoni që ti e imitën dikon edhe e përqon, po shumë atë e për është kur ti arrin me hy në logjikën e tyne, në kokën e tyne dhe me transmitu edhe ato gjona që politikanë nuk i thojnë, po i menojnë në dërdije. Artan tikta e din më mirë se one, po e them se satira në shumë vendet botës, kesh kuptohet, ka dhe në vendet ndryshme në botë që e ndalojnë si satirë, sepse satira përmes politikës din me i mlefos më shumë politikanet se sa diskutimi normal që mundet më bon debate televizive për punën që ata e bëjnë. E keme ndu këtë pjesë, se ti kontakt me ta keme gjithë. Miqë për thua i se, po themi kështu miqë, tash nuk e di, po pretë që ka mu prit mirë? Unë besoj që mas tranzicionit që kemi kalu si shoqëni dhe si elita politike, jemi pjek kulturalisht dhe kultura politike është në Kosovë qashtoj avancume, që njerëzit e durojnë, si më thonë, edhe satirin. Edhe për mu është ka me qenë edhe një test. Pra ajë që nuk e duronë satirin e esencë është autokrat, ajë që nuk e duronë satirin e esencë ka bindje radikale dhe ekstreme. Pra, do tjetë një test të cilën do t'ja bëjmë edhe liderve politik, edhe liderve fetar, edhe njerës të shëqëris, edhe gazetarve. Do më thë një farë eksperimenti me ta se si po e presin. Êshtë edhe një farë test edhe një farë eksperimenti se si po presin, edhe unë mendoj që është edhe test i demokracis, sepse satira është si sport, do më thonë është ndërë sportet ma të komplikume në këtë zhandër, se një shoqëni e cila ka kalu në për trauma që shoqëria Kosovës, ku tranzicionin demokratik ala nuk ka përfundu, ka njerë është shumë shtirë dhe me i bo për me qesh. Do më thonë, dhe une kum pa që ka njerë ndoshta fore që ty shumë mendon që jenë shumë të mira, për njerëzit mune me konë shumë bajak. Po, nuk dhe për tante masa. Nuk dhe për tante masa. Pra, du të me qenë shumë i kujdeshëm se që ka qenë. Aja qëllimi, do më thonë,
i emisionit dhe kjo do të bëhet dhe do të afishohet në fillim të emisionit dhe në fund të emisionit. Do të thonë, emisioni nuk ka qëllim me bullizu askën, se mënyrën që shflet ose diçka të tillë. Nuk ka për qëllim me denigru askën, nuk ka për qëllim me bo fushat, si më thonë, denigrimit figurës ose të personalitetit ti edhe krejt. Po, një gjë duhet me ditë, kur je në politikë, kur je në qeveri, kur je në opozitë, kur je lider politik, po më dojë satirin, hajgaren, kritikin përmes satirit dhe përmes parodis, dush me duru. Dush me koni hapë. Për ndryshe lejat punë edhe merë me diçka mafisnike, bo në farë doktore ose diçka tjetër. Sa i përket klerikve fetar, po më dojë na gjeneratës temë, se ti halo, jeni po na gjenerata e pleqve, po më dojë e majnë menë edhe pe i babes e babë gjyshe, do të thëtë, hoxhëllarë gjithë kërë në gjithë odë i kanë ngutë. Dhe për thonë, edhe ka qenë në farë sportën, në farë trendi, me ngutë hoxhën. Edhe hoxhëllarë të asoj kohë, asnjëherë nuk e kanë marë këtë ngacmim si diçka të keqe, po e kanë shfrytzu, për kundraze, e kanë shfrytzu ato ngacmime që kanë dollë në përroda, në përnaja, për me shpjegu, se më thonë, fenomene shëqërore edhe fetare. Kështë që të gjithë që janë ftyra publike, të gjithë që i njohin publikun, gjithmonë e bartin edhe në çmim, edhe ai është çmimi i kritikës. Pra ata duhet me duru kritikën dhe na do të mundohemi që të mat balancum, po edhe do të shikojmë se çush është fuqia politike, mbas fuqisë politike do të ketë edhe material për ta. Okej. Okay. Zbërthema pak emrin. Kështu, unë në fillim me një mikë shumë të mirë tamën, thashe kom dërman në fillim me kritiku vetën. Okej. Okay. Tha, s'ki nevoj, tha, se qëfar amni ja ke lonë, tha, s'ki nevoj me qepu ma shumë vetë, sa përden, bëllë ke qepu. Po, është një jamën shumë unik? është një jamën unik, në fakt, kur unë edhe Delfina Bashortja jam, kemi pas djallën e partë Teon, ndër emrat që ka qenë për me përgjithë, ka qenë edhe Zen. Dhe të thotë, për të dy djemët, po për asë njën nuk e kemi përdorë. Kështu që Zen e ka, si më thonë, e ka dhe një farë reflektimi personal, në cilin do të thotë, mu mendja më ka shku, kam mendu me janë gjitë edhe, me jalon edhe emrin djalit. Okay. Kjo është elementi... Ko ka si një fëmijë i vogël, pra ta? Po, si një fëmijë, si një bebe vogël. Elementi parë, elementi dytë, kjo është një fjali japoneze, edhe unë jam i fascinu mas kulturës japoneze. Okay. Babgjyshe, kur kam qeni vogël, mu më ka thonë Japan. Okay. Ju më dok pak si Japan, edhe kam mendu që jam punëtor si Japan. Okay. Po Zen, edhe për japonishës është bartë mande edhe në mandarinë edhe gju tjera, do të thotë, Zen e ka kuptim në kulmit knatsis, do të thotë, që ato që vetë emisioni pretendon me qenë. Pra, kulmi knatsis, kulmi hares, kulmi relaxit, pra, që kjo është Zeni edhe për mbajtja emisionit do të mundohem që ta bëjmë pikrisht ashtu me satir, me qeshje, me mësafer interesant. Pra, do tjetë një emision ku në fund, para se me ra me flajt, ko me konë qëllodhës edhe ko me pasë edhe shumë fjali edhe për mbajtje të cilat njerëzit do të motivon për jetë, edhe për një jetë më të mirë, edhe më relax, që politike mos më marrë shumë nga zemra se lider shkojnë e vinë, edhe kjo sheshin në cilën jem ka më mbetë, pra më marrë pak me humor edhe në gjarët politike të cilat ka hapësirë për më marrësit e tila. Do tjetë emision javor, mund të zbulojmë cilën ditë javës do tjetë, apo po e lojmë pak? Po do tjetë javor, do tjetë një emision javor, edhe me mundësi më rritë, unë e kam një farë trashëgëmije edhe në media edhe në politikë, si që ta gati 20 vjeqare, edhe që ato që kam ndërtu në jetë, jo mundu me ndërtu nga dalë edhe me modesti, edhe njëtë jemi mundu edhe këto. Jam shumë falënderues ndaj Leos, që ne kam edhe shok të klasës në gazetari, edhe shok të mirë të gazetaris, i cili, si më thoni, ka besu edhe konceptit tam, edhe i cili nuk e ka pas letë, se unë vi për një background krejt tjetër, po besoj që këtë format i emision që farin na e kemi përgjithë, që farin na po mënoj me bo, besoj që ka me pas sukses, se jëmë shumë i lumëtur që kemi gjithë një koncept, këmë gjithë njerës këto në të shtash, që janë kreativ për tej,
imaginatës tem, edhe jam shumë i lumtur. Pra, u dash më artën të shtash për me kuptu që ki njerës, krejt imaginatën që e ki, krejt kreativitetin që e ki, ata jashtojnë edhe një dozë të mirë të saj. Pra, do të mundohem që kjo emision mos me kanë keq, që është asë një emision në të shtatë, nuk ka? Po me pasë vlera me cilat nesër edhe nasi televizion, edhe ata që e shikojnë mu në mëmburë. Rikthimin në të shtatë dhe Ekspres si po duke tash? Sa të s'ka qenë televizioni kur ja ke nisë? E vërtejtë, po mdoj për mu Gazeta Ekspres edhe të shtatëshë, po se do mas Gazeta Ekspres është një rëfim emocional, do më thonë, une me Delfinën kemi arë se për herë parë në Ekspres me grunë temë, në 2004, në fund 2004, pra kemi njës nga filimi, edhe ka qenë një eksperiencë i jashtë zakonshme. Kure kam lanë ekspresin, po të regoj drejt, një kohë shumë gjatë, ju më shkuje ku më pi kafën për balë ekspresit të Ridvani. Do më zonë, një kohë gjatë nuk u mujtë më shkëput shumë, se kam qenë shumë emocionalisht i lidhën me Gazetën Ekspres, ka qenë filimi karierës, pra ato ju mësu me shkru, ato ju mësu me pasë me ndim kritik, ato jemi kolektivi ka qenë jashtë zakonshëm, ka qenë shoqënia jashtë zakonshme, gazetartë jashtë zakonshëm që tash janë shpërnda dhe në për media tjera, udheqin media tjera. Pra këthimin e Ekspres është në këthin në shpin e vjetër, më japë shumë siguri, më japë shumë motiv, se më thonë që edhe që atë trashëgimin që kemi pasë të mirë edhe të kolegve, edhe të kreativitetit, edhe të gazetarisë përmbajtësore me vazhdu dhe me transmitu kështu në emisionin Zen, që kom arë së shpejti, edhe që besoj njerëzë kom ju pëlqy, edhe i falenderoj këtë qytetarët të cilët në farë forme më kanë motivu, më kanë inkuraju me bo diqka edhe për ta. Kështu që është ndër herat e rallë ku, se më thonë, se njerë është egoist në vetë vetë dhe me ndonë pak për karierën e vetë. Po këto, se më thonë, e kam një shtytje dhe një motive dhe për njerëzë, për herë të parë, për me bodi shka dhe për andaj bëse që kam e dolë mirë. Okej. Unë ne për takohemi çdo ditë, për shosta entuziazëm ki, kemi entuziazëm dhe ne si ekip që mi anisur që me zi po presti me pas transmitimin e parë. Ata që përshojnë këtë intervjist mundën me thonë, uroj që shpendi nuk e kryin këtë intervjist, pa e shti pa karton me na imitu dikan. Ngam, tash suce edhe me imitu krejt, Jo, krejt nuk po thamë. Kondush. Regjia ma pas ka po pa usë promën tek Zolja Donika Gërvalla. Donika Gërvalla, po, Donikën, se më thonë, mundohëm me imitu. Hajde. Kjo, Donika krit karierën e ka ndërtu në biklonin pronto. Që është mirë diçka me klanën pronto. Hajde. Klani pronto, do i shkatroj të gjithë, do ja shtypi kokën. Qështu diçka? Qështu diçka? A kemi vrap një tjetër? Zdi se i pash duke i bërë disa pauza nga emisione se për fond. Po, Donika në fakt do të ketë një rol shumë të mirë në zënë. A guptan? Pro do të ketë recitime javore në zënë. Dhe atyrë që ka marë malë për Donikën, ajo do tjetë e pranishme. Dhe pa qenë e pranishme, ajo nuk mund të jetë në mesin të. Dhe pa qenë në mesin të, nuk mund të jetë e pranishme. A këmë tali? A shkë? Që kjo është? Hekja Moskër. Hekja Moskër, janë zakon që bartar. A kemi edhe një? Hajde edhe një, Artar. El Fatiha. Shef që në... Hajde. Mam. Përgatit ja suksesin e emisionit përmes... Shefqes. Kështu, Shefqa e këmë pa një video shumë të mirë të Hoxhës ndërum, se njerë menova që është haram me imitu Hoxhën, po ma ndej ma qili rrugën kër e ke një video ku thot që thot me bo hajgare, me shok edhe me shti të tjertë me kesh, është se vab e madhë, është se vab shumë e madhë. Edhe pikrish këtë rëfim të Hoxhës e kam dërmen me shpënda, me që është se vapë, kemi me fillu kismet në zemë. Kemi fillu. Artar, me zi pëpresim, me zi pëpresim. Qështë thash, nuk është veç imitimi. Jo, e kuptum. Janë edhe shumë gjana tjera që nga presim. Jemë shumë, se ka qështu që me zi pëpresim, janë istu, rëj shumë suksese. Edone, falimderi shumë. Edhe mështetje në gjithë stafi, gjithë televizionit, ekspresit, kemi pas në rapa.